More fëmjoqa. E keni gjetë njerin e gabum. Me mu nuk ju dhejtë këto jo. Mirë, a je sigurt se qajo është? Qajo është vajza, sigurt. E pse nuk shkoj te kerri Leos, më shkoj atje poshtë? Nuk pe kuptoj se di asane. Mirë, mos u muno me ma bo naj matematikë keqe, se unë ty, as ty, as Leos i besoj. Ti a hajgare je tu bo a? Jo, hiç s'jam tu bo hajgare. A po vjen me mua apo rrin qëtu? Jo, s'po vi se s'jam ka të besoj. Rre pra, çfarë njeri? Ave Leo, ave Leo, ave ça je tu m'bo. Alo, Leo, a je mirë? Po, mirë, po veç për qef të thirra me ta ni zonën. E, super se ma nale frymën. Pse, more? Se u tuta mos t'u ka keqsu gjendja naj sen. Kujna mua? Jo, valzi, jo. Hala nuk e njeh ti Kingin. S'ligna une. E di, amo edhe me dash mu lig, nuk t'lone. Oh. Mos fol më shumë. Po hajde se s'po më rrihet vetëm. Nuk vonona shumë, veç edhe me një vend kam me shku edhe menjëherë vi. Valz, a je mirë se diçka si rani je tu fol? Unë e mirë jam veç që u munu ajo loçka jote me më përcjell, po nuk i ha bre unë këto fore të lodhta. Çka je tu thonë oj Valz? Cilla loçkë? Kush u tu të përcjell? Loçka jote de, ose ish loçka, Era. Bile bile dhe me një djalë ke. Hej, mos më trano po kallzom ku je. Mos tani në King se në kontroll e kam situatën. A je sigurt? Kush është qaj djalë me Erën? Ty a po të them kush ish ai djali a puna jem? Po jo bre Valz, po, po tham mos është najfarë krimineli. Rri shlirë se nuk është rrezik. Po thua? Ani hajde pra, këtu mos shka kërkun mo hiç. Hajde drejt këtu. Nuk vonona. U kry. U kry, veç lajmërom si të nisesh. Po gjithqysh, mos tanin. Tung njerë. Hajde, tung, tung. Era me një djalë. Hmm. Shpejt e paska nisë mu hakmerr, ja. Ej, bukuroshja vogël, nalo pak, nalo. A je ti që që po ndajshe çifte, a? Urdhno? Që ja stilin francez loçkës. Veç po ta bëj me dije që ti mas pakti mundesh mu marrë me stil temin. Mos u tut se Absolut punë, s'kena sen me stilin tanë. E çka po doni pra? Po dojmë me ditë çfarë pune ki ti me Leon. Se kush je ti me të kallzu? S'ta është kallzoj kush jam unë. Besom se nuk jam interesune bash hiç me ditë se kush je ti. Ka dalë, e. Po pse ka dalë? Që kjo çikë është shumë e keqe. A je tu e pa qysh tu ma lu viktimën? Herë. Largohu veç pak ma qatje, edhe prej të mua. Hajde. Herë. Lutna, ec. Shko qatje. Hej, veç pak. Çka ki a po do me bërtit qëtash me ardh policia? Jo, s'ki nevojë me bërtit. Veç, duhet me më kallzu ti diçka. S'është me rëndësi çka thot ajo, po çka tham une. Edhe kjo për mu nuk ka kurrfarë rëndësie. Ka, ka, se unë du me ditë ku e kam vllaun. Cilin vlla? Vllaun tem, Leon. Po më vjen mirë edhe pse kisha dash në rrethana tjera për me të njoftë. Mos ma luj engjëllin, po kallzom ku është Leo. Ti duhesh me më kallzu ku është se ti e paske vlla. Po unë s'e kom pa që sa ditë. Veç më kanë kallzu që njeri fundit që u pa me Leon je ti. Po, a? Po. E mire, a të kanë kallzu sa pare mi ka marrë, a? A të ka kallzu për këto? Po nejse u bo mirë që të njofta se tash pas nëse ku mi lyp paret e mia. Jo, te unë s'ki që e lyp. I bën të fala vllaut edhe i thu më mi kthy paret se përndryshe muj me denoncu në polici për mashtrim. Ditën e mirë. Qa tha ajo për bukuroshja? Tha se Leo ja ka marrë do pare. A din e sen ti? S'e kom pa mo Leon. Nuk e kom iden çka ka mujtë me bo. Po, a mundet me konë e vërtet? Ti, a the se kjo ka pare? Po, pare po. Po sa është e vërtet nuk e di as unë. Jo, valla e paska rjep. Se na e dina këto. Ai veç mos me mujt, se këto profesion e ka. A ka mundësi që Leo ju ka afru kësaj vetëm për pare? Çfarë qëllimi ka pas nuk e di as unë. Veç ai me mu e ka kry për gjithmonë. S'po thom për gjo, po ti mos u ngut. Ti Leon e njeh, ai për pare bën ça mos. Qysh bre, ai me tradhtue, unë m'ja fala, po s'ka shansa, kjo nuk ndodh kurrë. Ishalla veç nuk vjen me më thonë, kom dalë me to shkaku i pareve. Se e di unë e qa bëj me të masni. Idiot. O, ai tana t'zeza, te i bane, i thote. Art, nëse e sheh Leon, mos i kallzo që nata thejt. Jo be jo, s'u bon marak se as menja s'po më shkon, po s'po di që m'ja bo me nanën, se shumë u bo marak. S'ka faj e shkreta. S'po di ja me shku si shpejt në katun, a me kthy në punë, a. Tung e. Tung.